Opinionet e tjera. Atëherë, Jo, Aleksa ka qenë se nuk e di e tha mirë. Është Big Me, jo Big Me. Po dëgjoj, Edhe po dëgjoj. Dëgjoj vetëm, "Greta s'të do." Kaq dëgjoj. Doli jashtë, si hyri kështu, doli direkt jashtë. "Ej, a e di qa po bën ky? Ky po përçan familje, ky s'është terezi." Ndërkohë fjalia ishte, siç e don ti Gretën, Greta s'të do ty në loj. Në loj. Ai në loj nuk arriti ta dëgjonte. Në loj. Doli, vuri flakën shtëpi. Ç'pun kam unë me familjen e tyre, po, jem Miri, terezi. do me nda nga Selini, hy, a, Ç'pun u. ke ti që fut përçarje familje? Mirë rast ky, rasti Kalle dy. familjes Iku saj. krevati Ama, Erikut. O Aleksia. Dëgjoj një sekond. Iku krevati Erikut dhe i them unë: "Erik, e ngel pa krevat?" Po, i thash unë, ose do të çohem unë dhe do flesh me Mirin, ose do ta rregullojmë punën e krevatit. Unë I thash, s'jap fare. por mos dil aty jashtë ta bësh të madhe. Hap derën Erikut. "O Ilir, më kanë heq krevatin." Vjen ky dhe thot: "O më miro, i ke thënë Eriku ti, iki unë nga ti ikën Selini nga krevat." E kupton transformimin e fjalëve. Historinë, e transformoi, bëri një Shumë mirë buni. Bëri Ah, shumë mirë. lëmsh dynja. Po rregull, okay. Doli. Po Hipokrit jam. jo, Ja, e lutem. Hipokrit jam. jo, E ke gabim. E ke gabim ti. E di pse? Se ta them unë. Sepse në Prime është bërë një pyetje. Çfarë do kishte bërë ti me Gretën për lojën? Dhe unë thash unë nuk do bëja pakt me Mirin. Dhe krevati ka qenë pakt me Mirin. Dhe unë çfarë bëra në moment që Lorea iku, unë mora gjëra dhe ika te Greta. Sepse unë dhe Miri javën e parë jemi vendos shumë në siklet, një sekond. Dhe ne i kishim lënë pakt të fshehur që kushdo që do vi i ri, do vendoset në njëjtin siklet siç jam vendos unë, se Miri jo, po unë. Deri në momentin që erdhi Greta dhe dalim dhe te fjalia ime që unë nuk bëj lojë me familjen time, dalim dhe te pjesa që unë me Mirin nuk bëj pakt për Gretën. Se një ta Kështu që vënë unë vënë jam siklet si ju të dy. Si? Që tha që ju do i vëmë siklet si që jeni vënë ju A, të dy. nuk e qenë ti javën e parë, nuk ta Kush them që ka dot. vënë siklet? Se di, ti s'ke qenë javën e parë. Ju vazhduat edhe kur ju dho mundësia. Jo, nuk është pra atë Apo e pjesë. hajmë sikletin, apo e hajmë sikletin tashi, me që e kemi vëmendje, po na gjuajnë gjithë dhe vazhdojmë. Jo, s'ke qenë Pa, këtë javën shumë e bie. parë. Se unë tha, ua, pse po bën ti dramatike, bie. ne gjitha do kishim flet. A, gjitha do kishim flet, po hajde të shohim javën e dytë. Edhe hajtë vazhdojmë dramën. Po pra. O zotri, ti ke ardhur minuta dytë dhe ke thonë, ti e ke lojën 2 me 2. Që do të thotë, e ke pa nga jashtë se ç'bëhet. Më fal, më le. A gabim, se gabim. Përveç kësaj, se gabim. kena i që ditë të thotë, se këte na Se the gabim. 100 herë. Po mos e përsërit pyetjen e ta Ore, këte na the 100 herë. Po pse? A kena gjë tjetër? Ba ta thotë pra. Ore, a kena gjë tjetër se ne kemi gjuhë 100 herë. Një sekond. Hajde ishte personale. Një sekond, publiku që i ka votu personat më dashur, O Aleksa, Aleksa, po s'jam klas parë. Fiks. Po si të klas parë? Ah, Do të po bëjmë atëherë atrosh. se ti hantë. Jo. E pra, asi. Serios, një pyetje. Masi ta që po më pengon. Po, se që po jam anë diku negative. Minuta dytë dhe mbaroi me Miri. një herë. Ky, kaq ka Miri. Se se ndrohem me një herë. O Mali, kur ndrojon strategjitë e lojës time, e di unë. Po, e kjo, veç a di je Ti do hyj te loja. Je, E, qa, tha po shumë. them, prime se është të ndiku negative. Loja me Po, unë Mirin. akoma s'kam- Edhe unë akoma ende s'kam se ndrohem me Mirin. Unë akoma s'jam nga nga Miri. 25 Ti, ditë. me Se krevatin ka arsye Gretën. që ndrohe. Do më thonë, a kena të drejtë tani banorët a kanë të drejtë me spekulu diçka. Përderisa, po përderisa, jo. E kupton çfarë thotë ky më? E, përderisa Strategjitë e lojës time i di unë. Po, e Dhe qartë. kur e ndrojën dhe kur i kthehem unë kundërshtare me Përderisa ti Mirin, e vetujsh di ato, unë. përderisa një sekond, përderisa ti vetujsh ato, që është shumë pengu loja me Po, to. ta fuzëm publikun. Po, Ne do ne i preferuar, ti. Atë, A di pse ke dalë për fillojnë me spekulu Sepse gjëra. njerëzit po kujtojnë se do bënë romancë, do Jo, bënë spekulimi s'është, s'është ai Dire trego. Spekulimi. Unë shpreh mua diçka, unë shpreh ti dhe çifemi. Ky është spekulimi. Po jo, nuk është njëjtin mendim për lojtarët dhe për lojën. Jo thjesht e ke Përderisa ti vet, po po s'po pëlqen më loja me to, po du me lujt vet. Bravo. Du me lujt vet me tregu vetën. Edhe po qëndron halo me to, atëherë këta fillojnë me E ke spekulu. gabim, po vëm fjalë në gojën time që si kanë thënë. Unë kam thënë Mirit, Edhe i s'kam zej faj. bes, sa i zej të gjithë lojtarëve këtu. Nuk kam thënë që mua po më pengon loja me Mirin. Jo, ki thon, Kam ki thon, po du me tregu vetën, po du me tregu vetën dhe me të kallzu lojën Vetën time tëm. unë e kam tregu. E pse pro halo vetën po time e kam qëndron me to? tregu. Sepse Si qa Duan me qëndron bë- Do atë? qëndrove ende me to. Tani këta fillojnë me spekulu. Duan që njerëzit Jo, kujtojnë ti se kjo është fillove i romancë. pari bashkë me Edhe këto unë e tjerë. kuptu, Po edhe pra. unë. Po po. Po kjo Ke këto nga janë fillu. trillimet e juaja, nuk janë Jo, veprimet e s'janë mia. s'janë trillimi, janë Janë fakte. disa Jo, disa s'janë fakte, janë Po jo, përderisa po po Disa gjëra po janë thotë shkak që pasoj, po disa pengon gjëra loja janë me to dhe po qëndron trillime. halo. Kjo juaja është trillim. Gjërat e tjera janë shkak pasoj. Kjo puna romancë. Edhe realisht, unë i kupton, Po, edhe po, prime po, sa vje. Si?